Ku ka çuvari. Nazionale come kolla lov. Vetën në kom. Unë si zyrtar policor jam shumë i lëndum, shpirt neshtë, normal, edhe me humbjen e herojt kombëtar, tash herojt Rashterit Afrim Bunjaku. Normal, atë natë nuk kom pas lëndime nga të shtënat me orëzjarë ose diçka, mirë po emocionalisht edhe shpirt neshtë jam shumë i lëndum. Edhe një vetës si polë dëmtuar në këtë rast. Me 23 shtator 2023, orarin ndrimin e kena fillu në ora 19. Domethënë, plani operativ ka qenë 12 tash, për shkak të situatës në ri. Plani operativ vetëm manga, apo plani operativ ka qenë 12 orësh për shkak të situatës. Po, ndrimin e kena fillu nga ora 19 deri në ora 7 të mëngjesit. Si çdo herë, Rashteri, i ndjerë tash Afrim Bunjaku, e ka bo orarin se kush ku gjatë ndërimit punon, domethënë patrollat. Si zakonisht kem fillu me patrolla, edhe pse patrollat kanë qenë, gjatë lëvizjet kanë qenë të kufizuara, arsyeja dihet pse ka qenë shumë rrezik. Ne kemi fillu me detyra deri në ora dikon 2 kemi qenë në për teren, domethënë komunë Zeqanit. Zbashku me Fahri Shanin. Dikon rreth orës 2, sa më kujtohet, jemi kthy në stacion. Rreth orës 2:30. Nga nëpërmjet radiolidhjes. Ju është njoftue dhoma komanduese. Nga njësia në NSH, domethënë njësia e ndërhyrjes shpejt, kufitare. Se në fshatin Bojsk, në hyrje të fshatit Bojsk, saksisht mbi urë, janë vendosur 2 kamiona. Domethënë u blloku rruga. Hyrja e fshatit, më saksisht hyrja e fshatit është blloku. Cilë kamiona janë me rar, domethënë me rar, mushën. Pasi që zona Bojska i përket
zona e përgjithësisë i përket stacionit policor zveçan, Rështeri Ndjerë Afrim Bunjaku, na kaftue mua, Eles Pecin, Fahri Shalën dhe Sadat Dushën. Dhe na ka një, domthonë, na i ka dhënë detyrat, edhe na ka jena pajis normal me i kena vendos antiplumat, helmetat, jena pajis me pajisjet tona policore. Atëherë kena fillue, kena njoftu zëdomen komandu, kena njoftu sera kontrolët, se shkon një farë arerije është të, i kena njoftu sera kontrolët, dhe për një sera kontrolët njoftu edhe dhoma komanduse, se na jemi në drejtim fshatit Bojsk. Unë kom qenë në automjet Toyota me 1204 me Rështerin e Ndjerë Afrim Bunjaku, kurse me Shkod 19604 ka qenë Fahri Shala edhe Sadat Dushë. Duke shku në fshatin Jeshevek, fshatin Jeshevek, komune e Zveçanit, dikon 1 kilometër e gjys po jo afru Bojskës, e kena po një automjet Golf 3, në gjyre kaltert. Fahria ka qenë mbrapa, pas i Rështeri i tha, ti Fahri me shkodër e mbrapa se gutësh. Atëherë, Fahria ka kërku e le, në radio, më ka kërku nga orë me nolën. E kena ndollë automjetin. Në karrik, do në pasagerët, e kena gjetë një antenë e radiolidhjeve të policisë. Mirë po pasi që personi në fjallë nuk ishte i kërku, na i kena marrë dhonat, edhe kena vazhdu se e di shumë se atje i kemë kolegët e NNSH-s, fshatin Bojsk. Kena vazhdu në drejtim Bojskës. Kër e na shku në Bojsk, dikon ofër pa avyt të kamionat. Saksisht ofër 20 metra dikon, i kena parku automjetet nëndën e majtë të rrugës për Bojsk. Nëndën rruga si vazhdo për izvar. I kena parku automjetet, i kena ndollë një mas njojt. Automjetet jam ka qenë mropa, i Fahris tani ka dollë mropora. Edhe kena vazhdu na 4 mropa, se ato të, më falni, ato të kur thash të golfi kër kena ndalu, ka rrit edhe një njësie një nëshë, e trafikut regional. Do më thonë Avni Shala edhe Halim Behrami, njësie trafikut regional. Veriut, dhe thëmë, kur po flas për veri. Ata kanë qenë mropa neve. Tash, na kër i kena parku automjetet, na të 4 kena avancu, jena njës në drejtim kolegëve tonë, cilët kanë qenë mropa kamionave, tu e monitoru, tu e situata. Gjatë rrugtimit, do më gjatë 20 metra, e kom vrejtë se diçka sa në rregull. E kom vrejtë se fshati shumë terë, drita shumë rallë, drita ndryqimit. Rruga, kur kjena avyt nga kolegëve tonë të kufinit, një njëshës, afer 2-3 metra, one, kom dëshu edhe kom thonë, kolegë, po qkepëm se mundet me konkurth. Në atë moment ka ndodhë një detonim shumë i fort. Detonimi ka qenë shumë i fort, sa që më ka hupe edhe balancën. E ku marrë vetën në moment, mirë po detonimi ka pasu me njerë me të shtëna armesh. Të kalibrav të ndryshëm, kur e thëmë këta, të kalibrav të ndryshëm, unë i përkas gjeneratës të mesme, e kam shërbimin ushtarak të Jugoslavis, të krym. Nuk jam profesionist i armëve, mirë po kalibrat të një. 5.762. Vetë më nga dalë, se përshënë, por kalibrat i një. Prej 7.62 e deri 12.7 e Gulinovit.
ka pas shtëna armësh në drejtim tonin në formë të honës. Kërë thëmë formë të honës, kraj djatë nga shkolla, e kraj mojt në deri të hoteli, atje ku është tash posa Kosovës. Dhe shtëna armësh në formë të honës dhe? Po, në formë të honës. Në formë të honës? Nga? Shkolla, ona djatë, deri të hoteli, tash ku është posta Kosovës. Deri të hoteli, tash ku është posta Kosovës. Në aton lumit kanë qenë disa rrath, ose që gypa betonit, metër, do mund metër gjën diametrit, prej asoj pozite, kanë gjunë drejtim tonin. Ka pas në atë vend, do mund në qatë vend, ka pas pjestor ose sulmus të rrë, po, se në ka sulmu. Shumë afer, dhe më ato mundet në konë është 10 deri në 15 metra. Mirë, po ka pas edhe tjerë të ngonë, ka pas armë, tronë ka pas edhe të manastiri në altë atje. Ku më përsaj se edhe dëshmit jënë gjetë. Kolegu Mirsati ka orë të orë, do më ku ju më konë në nëj pozicionum. Edhe se me njëm edhe personalisht në të, më ka thonë kolegë e kam plagos rështeren. Ne veç e pa shumë, s'kesh ato qka, ne e pa shumë tonë, se e kesh shumë ofer, po me afru në dime është e pa mënshme. Ka thonë, për shkoj për ndezi veturën tem, edhe për froj për tërhikun. E ka më nga delë, që? Mirë po për fatë kesh nuk ka ndezë, unë e godet, nuk ka ndezë. Unë e për fatë mirë, i lash qelësat e veturës në kerë, edhe gjomin e qela. As njerë se praktikujnë policia këto, po atë natë nuk e di, ko shumë, edhe i lash. Edhe i kom njoftu, i kom thonë mirësat, qovë se mund është me shku të vetura jonë, qelësat i kinë kerë. Edhe mua, petë se kum shiqu. U shku e ka morë veturën. Edhe më nga dhe? Kem të përsi proces verbalin që ka përshkru të kujdesna që të hynë gjitha, po? Urna, vazhda? Edhe i ka pru veturën në drejtim, do më e ka ndonë në drejtim të zvoret. Drejtim të zvoret. Atëherë ka kërku e ndimen tonë. Me ndimu, me ngarku se rashteri ka qenë këgjan pesh, këgjeron, indirin. Pari Shala, më ka thonë e lez, apo del ndihmaj. Une po ju mbroj, sot muna. Je shumë një distancë, mirë po, kur unë shumë se komunikoj shumë, do më unë jo në radio, po komunikoj shumë me zohë, vërtet shumë. Atëherë ju mdollën. Nuk kesh më qka ato, do më unë ato ish dhejkja u pajke me sy se s'keshe më ka ato, edhe me thonë tërheqë s'keshe ka. Une ju më shku, ka une e për veturës që këmë dollë, ju më hi mbrapa në veturë, nuk e di pëse në ashtë asim bërë, ju më nu së di, ju më nu penalti me kopë rështerën, do më me të rjekë, s'ko mujtë me më rri, s'ko mujtë se nalë, të ju e ta shumë nalë. Edhe normal pa isjet, atëherë ju më dollë jashtë veturës, edhe e këmë ngritë, rashterën e ndjerë, e kumë qitë në ngu. Shto, e kumë ullë, e kumë qitë në ngu. Këta më nga dhe të të hekë rashterën e ndjerë, dhe e kam qitë? Në ngu, e kumë ullë kështo, në ngu, adim, e kumë drejqë. Ja kumë shti durët, por me të rjekë nër krahë. Fillimisht i kena thy dritat, se edhe këtu arrohë me thonë, fillimisht i kena thy dritat, se u konë shumë dritë, edhe kanë kërku nga ne kolegu Faria dhe ka thonë me lesë po i gjujmë dritat para se me dojë. Po, vetëm më nga ta. Ka thonë kolegu Faria po i gjujmë dritat para se me dojë. Po, edhe i kena thy dritat. Do më me thy, kosh e ka, dikosh ma shumë, dikosh e në thy dritat. Atëherë kër i kumë shti durë nër krami të rjekë rashterën në ndjerë, mu kanë logë durët, mu kanë nëzëjë durët. Kër mu kanë nëzëjë durët, e kumë kuptu e se a gjak, e kumë ditë se a gjak. Edhe i kumë largu, kumë thonë mos për lëndaj. Edhe i kumë largu, kam thonë mos për lëndaj.
Atëherë, antiplumi jonë i ka ishat naltë, këto, e kum ka për ka ishave dhe kum të rjekë. Deri të dera e automjetit. Të dera automjetit nuk më isha në qitë. Shumë peshe modhe, mirësodi ishte kom, unë isha të naltë, të kuka, nuk më isha shumë peshe, se isha edhe me pajisja. Unë e ku mendu si u kom në Albane, po nuk e din një kolegë, na ka ndihmu veç e ka kopë në mes në rëp, veç pak na ka ndihmu e kom të rjekë në kjerë. Kur e kom shtim mbrapa në karrika deri në fund, atëherë mi ka kalu antiplumi të rjekë, pej gjaku e pej krejt mi ka kalu, mi ka hisë antiplumi. Mi ka hisë. Njëherë se ka këto? Do më kur e kom të rjekë, mbrapa në karrika, antiplumi është i vendosën, po të rjekë forca e aj pesha, antiplumi ka dëpërtu, e kom hiq për trupi krejt. Okej. Apo këpëtan? Sulmi që ka ndodhë ndaj nesh, është sulm tipik ushtarak. I trajnuar fort mirë. Nuk ju mballafaqu asë njerë një jetën temë që është me qëtë sulm. Edhe që besa i financum shumë mirë. Se që armatimi si ka qenë nuk mundet mu blenë trega i armatim. është problem mu blenë trega i armatim. Në më unë është i financum direkt normal prej servis.